Tatim paguesi deklaratat e tyre tatimore tashmë mund të gjejnë të reflektuara bashkë me ndryshimet ligjore që kanë hyrë në fuqi me nisjen e muajit janar në sistemin tatimor e tax. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve bën të ditur se si përmarjeve me xhiro deri në 14 milion lek, ato në agroturizëm dhe shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor, tatimi mbi fitimin do të llogaritet 5%. Me reduktimin e tatimit mbi dividendin nga 15% në 8%, për deklarim janë shtuar dy rubrika të reja, pagesat për kalimin e të drejtës së pronësisë me shitje dhe pagesat për kalimin e të drejtës së pronësisë me trashëgimi ose dhurim. Ndryshimet janë pasqyruar gjithashtu edhe në deklaratën individuale vjetore të të ardhurave. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve, ndërkohë ka reflektuar edhe ndryshimet në taksën e materialeve plastike dhe artikujve të ambalazhit të importuar, e cila tashmë për llogaritet në masën 35 lek për kilogram, me vrejshtim të lëndve të para në forma primare, taksën e ambalazhit prej qelqi në masën 5 lek për kilogram dhe taksën e granulatit të importuar në masën 25 lek për kilogram. Ndërsa në listë pagesash mundësuar reflektimi i pagës minimale mujore, tashmë prej 26.000 lekësh dhe saj maksimale deri në 114.670 lek për të gjitha kategoritë e punësimit, si dhe kufiri i pagës bruto bazë për llogaritjen automatike për tatimin mbi të ardhurat nga punësimi mbi 150.000 lek me shkallë tatimore 23%.